Presidenti i Republikës Ilir Meta ishte pasdite në djeshme në Durrës për t'i dorëzuar familjarëve titullin deri kombit për babain arkeologjisë dursake Fangjel Toçi. I pyetur nga Adrianet nëse ky dekorim për këtë personalitet të arkeologjisë shqiptare është i vonuar, kreu i shtetit u përgjigj. Shumë i vonuar. Edhe kërkoj falje të gjithë qytetarëve të Durrësit, edhe gjithë qytetarëve shqiptar, është një personalitet i jashtëzakonshëm. Një vlerë e jashtëzakonshme që i bën nder jo vetëm Durrësit dhe qytetërimit tonë, por gjithë kombit tonë. Presidenti Meta ka zgjedhur të mos përcjellë asnjë mesazh për qytetarët dursak, por nuk ka shprehur nderimin dhe mirënjohjen për figurën e Fangjel Toçit. Nuk kam asnjë mesazh tjetër përveç se përkuljes me nderim para këtij personaliteti të madh të arkeologjisë sonë, të identitetit tonë evropian, edhe unë jam edhe shumë i njohës për gjithë shka që ai ka bërë, që lidhet edhe me emrin tim i lirë, edhe me gjithë emrat e tjerë i lirë. Emri i Fangjel Toçit është i lidhur ngushtë me Durrësin. Arkeologu vizionar i cili zbuloi amfiteatrin e qytetit, themeloi dhe drejtoi bibliotekën, është një figurë shumë dimensionale që do të nderohet me respekt nga brezat që do të vinë.